Hello, hello. Asta e bucurie, bă! Hajde këtu një sekund. Kape qikogjën tim Gango. Love you, Ahmet. Love you. Mora fjalë, mora armë, mora ekipe, mora gango, mora koncerte, qa mora? Qa? Hello, hello. Bjondo, Klevjo. Je Si të je? bogatin? po, Qa na pretson të në Prishtinë, prej Klevjos? kam emocione. Është hera parë që performoj në Prishtinë. Edhe ndihet atmosfera festive. Tani po shkoj takoj pronarët e klubit dhe menaxhimin e klubit, që ka 2 ditë sold out, dhe po vem diskutojmë detajet e fundit se si do shkoj mbrëmja sot. Edhe sot mbaroj tani se u zbukurova pak. Do t'jap një intervistë plot. Klevjo, faleminderit mas pari që pranove me qenë pjesë e një interviste me Prive Klan Kosovës. Kështu një ditë tonën në Prishtinë të marrë parasysh edhe koncertin që me majtë sonde. Faleminderit dhe ju. Ndihem shumë pozitiv nga gjithë stafi i Prives, edhe ty që të vura pseudonimin Bjondi. Edhe shpresojmë çdo gjë të shkojë ashtu si e kemi manifestuar dhe parashikuar. Për koncertin kena me pas gjithë ditën çka me fol. Po unë po du më nalë pak të fëmiria e Klevjos. Se për pos qiti Klevjos që e njohin njerëzit, Klevjo ka këgja një farë bagazhit madh në muzikë, edhe më herë. Tu janë nisë për i 2005-ës, që nashti shumë njerëz nuk e din që ti je hudra e ti Po, vijive. unë e kam nisë muzikën në 2002, me shokët e mi të ngushtë, me Enin, Elisin dhe Gerin, që ndodhen akoma në Bronx sot që po flasim, dhe diku mas 2 vjetëve, ose 3 vjetëve, nuk e di fiks, jam bërë edhe antari të bas, jo si reper, se po themi nuk e kam patat të shkrimin e fort, se kam qenë diku 16-17 vjeç, edhe si një adoleshent çdo njeri nuk e ka të bagazhin për të shkruajt. Kurse çunat, duke fillu nga kapiteni Viktori, ishin më të mëdhenj, e kishin vite dhe nuk është se isha pjesë e muzikës, po isha pjesë shpirtërore e të bazë, që do të thot isha aty për ata, jo se i ndihmoja për muzikë, po i ndihmoja për gjëra tjera që i duhesha në terren të Bronxit. Kur thunë teren, që ka përfshin që kjo për Klevjon edhe keqat rrugtimin që e ka pas në Amerikë? Unë kam folë dhe te intervista Gridës, kam folë për fermerin time dhe për taktikat e mia të sherrave. Unë kështu jam rrit. Dhe nuk mund të them që mësoja në shkollë. Kur veja në shkollë, uzia me moshatarët e mia, ku e di unë, se ashtu nga qenë korat. Dhe mos doja unë të uzia, donin ata të uzinin. Kështu që unë terren kam qenë shumë i shkathët.
Kur themi shkathët, i kanë bërë të gjitha gjërat e terrenit të Amerikës, duke fillur nga grushtat, nga thikat, nga armët, nga drogat dhe nga të gjitha punët e zeza që kishte Amerika, unë i kam prek me dorë. Në ato kora i vogël, për moshën që kisha, nuk kisha mundësi që t'isha big, të kisha ekonomia, të kisha një shoqëri të madhe, ku e di unë, por vetëm gjithmonë strateg i vogël. Dhe ja kam dal, kur them ja kam dal pa më poshtru, pa më therë, se shokët e mi u thernin për ditë. Në qoftë se unë kam therë një spanjoll, ai spanjolli ka therë 3 shqiptarë. Nuk është se unë po therë spanjollin kot, na kanë therë. Dhe qa flasi Di Bronci të atyre korave, se sot nuk kam më këshu Romurash, bandash, FBI, kemi pat në emrin tonë, Albanian Boys Corporation, dhe kjo vinte nga Kosovartë. Kur them që u zinim atje, kur them shqiptar, pjesa më e madhe ishin kosovarë, nuk ishin shqiptar të Shqipërisë. Kështu që unë isha i Shqipërisë, dhe mund të kemi qenë një 3-4 vetë tjerë, në një grup 40 vetë. Dhe kam qenë një privilegjum si ai shqiptar i vogël, se kam qenë dhe me trup i vogël dhe me mosh i vogël, edhe më përkëdhelnin këta më të mëdhenjt. Më kishin qef se, edhe pse isha me i vogli, nisja rrumujën i pari. Edhe kam shumë nostalgji për Broncin e për fëmirin që kam kalu atje dhe kam shumë shok atje dhe shpesh merr malli dhe kështu ka nis karriera ime artistike. Po du më nalë pak të pjesa e TBA-ve. E pam edhe në koncertin tonë që e patë në Tiranë, ke njëri prej pjesëtarëve të TBA që është Klepta. Qysh janë raportet edhe me djemë të tjerë të ekipës, që dikur ke punu me ta? Po, unë me të gjithë kam qenë shok i mirë, duke nis nga Viktori, Presioni, Klepto, B52, që nuk ndodhet me mes nesh, me jetonin shumë pak, me çunat e tjerë nga pak, por Zefin e kam pas shok të mirë, por nga të gjithë çunat me Klepton kam det më shumë. Kur them më shumë, kemi ndet me ditë që nuk u shkëpusnim nga njëri tjetri, kemi ndet 3 ditë bashkë, kemi shku në për shtëpiat veç e veç, pastaj jemi taku prap 4 ditë bashkë. Du të them, me çunat e tjerë nuk i kam pas to aventura, me Klepton dilim Manaten, dilim gjithë New Yorkun, aventura, mosha, probleme, kupta, dhe me Klepton kam shumë aventura të bukura dhe e du si shok. Po du më nalë pak të Novka që e ke pas atëherë. Do më thonë, prej Klevjo që e njohëm krejt ashtë, e ke pas Novkën Hudra. Qysh të meq kjo Novka? Kjo ka ndodhë kështu kur vete në shkollë, Columbus High School, quhet në Bronx, edhe vajta ishin diku të 500 shqiptar edhe 4000 tjerë të huj. E kur vajta atje isha një emigrant i sa po ardhur në Amerikë, kisha diku të 1 muaj e gjysa, kisha shkel Amerikën, anglisht nuk e dija, isha 14 vjeç sa i kisha mbush, edhe shkoj për në vit parë, që do bëhem 15. U prezentova me 2-3 shok që i njofa aty, që do t'i kem shok për tërë jetën, si që kam akoma sot e kësaj dite. Njeri u quajte Lorenz dhe njeri u quajte Albert. Dhe Elisi që të përmanda, që të thash kemi nis karrierën e hip-hopit, muzikës dhe jeni, janë dhe Elisi është në të njëjtën kohë që e njoh, dhe Alberti dhe Lorenci. Lorenci është nga Kosova. Dhe Lorenci ishte edhe më i madh se mua, ishte diku të 18-19 vjeç, dhe linte mësimin e shkollës, edhe shkonte në park, ku rrinin që thash 40 veta për t'u zënë, se kështu ka qenë sistemi. Lorenci më tha, hajde në park, lejmë mësimin. Unë kisha lënë mësimet në Shqipëri më para, isha mësu me këtë sisteme lërë të mësimit e dil me shok. Dhe kur vajta me Lorencin të parku, pash për herë të parë që unë blinin çunat aty, e gjithë flisin anglisht, unë thash su zdia si fjalë anglisht. Edhe kur më prezantoj, i thoshte Klevjol. Emri im për ta shqiptur të paktën për ju gegët, është i vështirë. Edhe ishte i pa dëgjur, me këto zanoret Klevjol, me lera, me o, dhe për gegët ishte e vështirë ta thoshin.
Unë Lorencin tani kam ca ditë që e njoh. Dhe është një person jo simpatik. Kupton? Dhe unë i thosha je shumë tur si hudër. Unë atit. Dhe ai çfarë bën për të marrë hakun mu, kur më prezantoi me çunat e parkut, si e ke emrin Kleviol, ata nuk e thoshin dot. Dhe ky i thoshte hudra. Dhe unë ja lija mbar këtit, sepse i thosha veç unë këtit, ky më thoshte në syt shokëve, unë e lija mbar se tani. Dhe kur ky thoshte ka emrin hudra, ata thjesht e miratonin qeshnin dhe nuk e harronin më. Dhe unë nuk u mundoja t'i thosha Kleviol. Pastaj arriti në një pikë që unë u bëra shumë fanatik për tregu emrin tim. Kur më pyesnin si e ke emrin hudra, jo emrin e vërtet, i thosha po pra hudra, po them ti shumë thjesht, duhet ty emri im. Dhe kjo më ka shpëtuar se ne kur u zinim, thash 40 veta, dhe ne kur kapnim 3 spanjoll të njëjtën gjë banim. Kupta? 40 me 3 i shtypnim. Dhe në një rast ishim 30 ca, 40, 20 shëndsi ka, po mbi 20 ishim, dhe gjetëm 2 spanjoll që kishin gjujt një shokun ton më para, 2 ditëve. Që ishte gjujta, ishte qa koka e kështu, dhe ne ka tregu si histori që më rafën e këtë ande. Dhe ne tani dilim në aksion, se kështu ishte, dalim në aksion, në park aty ku rrinim, 20 veta dhe u banim 15, që do të thot parku, ikën makina dhe vjen dhe ajo në mes bari, ne undanim në 3 pika, që kudo që t'ishte anash, da kapte ai grup, mes ky grup, anash ky grup. Unë si strateg që isha rria gjithmonë tek rruga, anash që ishin dhe dyqane. Qa do të thot kjo? Ata që ishin mes parku duke hez 10 veta me shkopinj, me shishe ndor, me thika, sa t'i shikonte policia direkt ishin dalur, të arrestur. Kurse mu, sa të shikoja policinë u fusja në dyqan, unë bëja sikur isha klient, unë si kisha punë me këta. Strategjia ime, nuk dilja kur në mes të parkut, kupton? Dhe nuk rria kur i fundit të gjuja. Amerika ka i sistem shumë të fort policor, e di gjithë bota ushtarak policor, se vetëm ashtu mund të mbash Amerikën, dhe nuk kalote më shumë se 45 sekonda dhe do të gjoje sirena policie, kur ne bënim këto sherre. Se ishte edhe vend urban, nuk ishin cepa që policia nuk vjen, ne uzinim ku kalote treni, ku ndalote autobusi, ku mblinin gjithë nxënësit bashkë, para shkollës. Edhe gjithmonë e kam pat strategjinë që policinë e kisha frikë. Nuk doja të bija në dorë të atyre, sepse atëre ka qenë dhe me bailout. Ne ishim dhe fëmijë, nuk na mbanin burg, po duhet pagoje bailout, ku e di unë $5,000, $10,000. Baba, unë nuk vuja, ne kemi shku në Amerikë me ekonomi të mirë, nuk shitëm shtëpia në Shqipëri, si që shisnin gjithë bashkohorë si tanë, se u deshën lek për të ndjek dokumentat me lotari e këshu, e ku shikën në Amerikë, shkon me atë perspektivën që s'do kthehet më në Shqipëri, dhe ne ishim shumë mirë si familje, e shëndetshme, nuk po them që kemi vujt, por Amerika donte punë, që do të thot baba direkt, zuri punë, nëna zuri punë. Unë nuk punoja, moshatarët e mi punonin në për supermarkete, mbushnin ato qeset, ose pas të boje kështu, po unë isha i fëmija i përkëdhelur që në Shqipëri edhe në Amerikë nuk e shikoja veten që të punoja. Okej. Dhe nuk doja që të më kapte policia kur, sepse kjo $5,000, kjo $10,000, kur ti thoshin babaj tim hajde paguje për djalin, nuk do ma pagute. Dhe po të kishte, nuk do ma pagute se i njifja babën tim. Dhe ju ruja kësa gjëje. Dhe në këtë rast, kur ishin 2 vetë, po ta tregoj, na thot ky shoku, ky është njëri nga këta më ka gjujt. Dhe kisha një shishe korona në dorë. Dhe kishim një kapiten të grupit ton, Franki, e mbaj mend, kishte 8 vite në Amerikë në ato kora, ishte i Kosovës, po ishte gango. Duhet me përmend dhe Blerimin, kemi qenë të 3 në një moshë. Franki ishte gango, Blerimi gango, hudra gango. Franki kapiten, Blerimi krau djathtë, hudra i pavarur. Që ta kuptosh mirë, në 40 veta, asnjëherë nuk bëja çfarë thoshin këta, se ky ndante rolet kur nisnin mshimë. Thoshte ju këtej, ti këtej, ti këtej. Dhe unë kur dila gjithmonë te dyqani, merja këta shokët e mi të ngushtë, merja Elisin, Nenin, që edhe po të vite policia ne të fusnin në dyqan. Kanë qenë dyqanet e rrugës, kupto siç janë. Edhe kam qenë shumë krenar për veten dhe çunat dhe ata ne ishim moshatarë, dhe Franki, po këta kishin vite në Amerikë dhe Blerimi kishin vite. Ishin problematik, ishin kap na 2-3 herë me sherrë.
Dhe në këtë rast, Blerimi mbush 16 vjeç. I ka mbush 16 vjeç. 3-4 herët e para ka qenë poshtë 16 dhe nuk e kapte ligji me bellau 8 orë një ditë dilte. Kurse në këtë rast, kur thon këta që ky çuni na ka gjyte ishte me një tjetër. Frenki ishte kapiteni jon dhe ishte gango dhe ishte edhe shumë hileqar. Kur ishte vetëm, ose kur ishte me 2-3 vet, i fliste spanjollëve dhe zezakëve sikur i kishte shok, sikur kishte vite. Kupta? E kishte atë guximin me ju afru si shok. Unë këtë se bëja dot, leqës dhja anglishte, nuk u njifja me ata unë, po. Nuk e bëja se s'kisha besim, se po ta shikonin ata që unë kam qenë të një sherr para një jave të thernin direkt. Dhe Frenki kishe qenë të çdo sherr. Po kur i takote bënte si shok. Dhe në këtë rast takon këta dy, po këta dy ishin të mëdhenj. Këta të dy na rrifnin të gjithëve në tek e tek, sepse gjimnazi ishte deri në moshë 18 vjeç, siç është në Shqipëri. Unë isha 15 vlla, ky ishte 16, 15, 16, 17, 16, 15 nuk ishim dhe fizik. Fiziku shqiptarëve nuk është fiziku mat. Spanjollët 17 vjeç, e zezakët 17 vjeç ishin nga 2 metër, nga 100 kg, që ne fizikisht me ata nuk u përballnim dot, se ishte vetë mosha raca. Dhe këta dy çunat ishin nga më të mëdhenjtë të shkollës, po themi vit fundit, njëri nga këta loste futboll amerikan shumë i mirë, e njifte gjithë shkolla. E diti si funksionon që kur je futboll amerikan. Dhe njëri nga këta ishte shumë i shpejt, shumë i fort, po të them nuk e rrifte njëri nga ne. Dhe i afrohet Frenki dhe i thot, i jep dorën dhe bëjnë atë takimin amerikanski në ato kora, edhe i takon. Edhe unë i dal nga mrapa këtyre të dyve. Kur i dal nga mrapa, i gjy me shishe në koktit më të fortit. Dhe kisha një shishe të madhe korona, nga ato 1 kilshet. I gjyta me shishe, e dëmtova, rënd. I gjyta një 3-4 herë, u thy shishja, gjyta dhe shishen e fundit dhe ika. Tani 30 vetat e tjerë janë duke gjyta akoma këtu, se unë kam gjyti pari, 3 sekonda, 4 sekonda gjytjet e mia dhe ika. Këta ndetën, ABI is the best Albanian guys, don't fuck around, këto muhabetet, dhe vje policia, dhe i kap një 8 vetë. Mes këtyre dhe Blerimi, ky shoku që kishe qenë me precedent më parë, po që ka mbush tani 16 vjeç. Dhe të ky kapje Blerimi do bëj 8 muaj burg, sepse koka e këtij djalit ishte shumë e dëmtur. Po ka kërkonin këta. E vërteta është që asnjëri se ka gjytur në kokë të përveç meje. Dhe të 8 që janë kap, të 8 janë me një gojë që e gjyti hudra. Po kush është hudra? Ti jepje botën nuk ma dinin emrin, shok të ngushtë, që thash u bëra fanetik nuk ja tregoja emrin. Dhe emrin tim këta për ta gjetë ka qenë vetëm ID-ja ose orari klasave që kishim në nëntor mësimi dhe ke emrin aty. Unë këto si jepja kur, të jepja shok vendor. Dhe te ky rast, qa nuk bën për të nxjerrë emrin tim, erdhën te shkolla, me emrin Hudra nuk më gjetën dot, se po të kishin emrin Kleviol me sekonda, adresa shtëpisë familjare, çdo gjë se ne ishim gjithë deklaruar. Dhe shpëtova, nuk vajta në shkollë për 1-2 javë, se di se ma e mend diçka kështu se kisha hallë se më kapnin. Dhe Blerimi vazhdoi burgun. Dhe vazhdoi burgun dhe këta më thoshin mu Blerimi është burg për fajin tat. Më bënin dhe me faj tani. Pse i gjyte ti me shishe? Po ku na ka therë ky ne me thika, vlla. Si. Dhe du të them, kam pas një fermiri shumë rrumuj dhe të thash, duhet të mbronim duke hec, se ishin 30-40 vet. Dhe unë me këtë strategji, se unë s'kam hec në Amerikë 15 vjeç se do bëj milionat. As s'kam hec se do bëj biznese, as se do mere me muzika, ku e di unë qa. Ne kemi hec për të qenë të shkathët në terren, për mos të rraf, për mos të therë, se kështu ka qenë koha, ka qenë e egër. Thjesht se ishe shqiptar, ishe i ndëshkur. Ose spanjolli ishte i ndëshkur, pse ishte spanjoll nga shqiptarët. Kështu që këto vite më kapën mu si brez, dhe kam qenë brezi i fundit që jemi gjyte, jemi zënë. Dhe pastaj, i ka lash Amerikën kur vajta 16 vjeç, nëse duke pas se si shok për bënin burget gjithë, edhe erdha në Shqipëri dhe do ta vazhdojmë intervistën të restoranti, nëse ke mundësi se po na hahet dhe buk. Okej, nisëm pra. Direkt.